po, flisin dhe njeri po, fatkesisht po, edhe ndërrojet? Po, ka vdekur. Po, i qona, qoni që ka vdekur, të tre qonët kanë qenë qonat një. Kanë qenë asë gasmoshe, asë njeri, asë një loj konflikte. Më bremë unë ata, kam detok kemi hangur buk në një vend, që ishen pun, kemi arë nga puna, kemi hangur buk në një vend, kemi pyra në ngotë të rakia dhe kaqë. Ka shpaqur debatin më përpara me një tjetrin? Nuk e di për debatin më përpara. Po sot në mëngjes, kur e morët vesh? Po unë ne që ditëm, kur e morët vesh sa kishë ndorë. U që ditëm. Prej sa vitesh kishë në të tokën? Nuk e di, se di. Unë se sërin nuk bënoj edhe këtu, se rinë Greqi më shumë. Kaj. Po Romeo ka qenë Greqi? Po, Romeo kishë 3-4 ditë që kishë ardhë. Që erdhe në Shqipëria dhe... Po Kastrioti? Kastrioti dhe njifshit? Po, një të shosë njështë, nuk e një të shosë. Po, rëjë bërnën të jashtetit? Po, ata rëjë në Itali. Ata qësa janë ata, rëjë në konflikte me këta. Po, pëse, të rritë ka që konflikte? Po, më betë tokë është. Më betë tokë. Po, se di, më betë tokë. Qësa janë ata, u bërë. Sa ditë kështë që konflikte që kështë njështë? Se di fare shove, nuk e di. Kështë njëftu në politika për këta problem që kështë? Se di fare, se di. Për të dy palët, sepse janë njerës, që të dy familjet janë, familjet e mira. Edhe jam shashtisu, kur e kam marrë vesh më abetin, jam shashtisu, aq keq sa nuk e kjerë, do mund, nuk më bëshin kratë, të bojnë asë i gjo, fare, kur e marrë vesh. Juve si zonë, keni probleme të tokës për? Jo, dhe tani nuk kam pas probleme. Edhe që pasën pas probleme këta, nuk e kam ditë këti gjo. Nuk e kam ditë që kam pas probleme. Kur e jam marrë vesh, jam shashtisu komplet. Qa janë me njëri tjetër? Jam fis, asal për asal. Ashi, se janë gjak, se janë gjak, nuk e di me dhe ne, po kushrin janë të tyre. Prej sa vitesh kishën dhe tokën? Si? Tokën, prej sa vitesh e zotroni? Ore, unë nuk jam i herë ndjeni se për qa farë, për që lojt tokën, për që lojt tokën janë hangë, nuk e di se ku atë pasë kanë këta. Një tokën kanë mjëllë në linë? Nuk e di farë, po thëmë dhe, nuk e di farë se ku ekziston kjo tokë, se ku janë mjëllë tokën linë. Edhe se pse janë hangë edhe se kjo shtekë. Në djenin të kanë pasë komplikën për para? Jo, pilës kanë shkuar. Kanë shkuar. Bilës kjo ka një qunë zetorist, a i quni, punon dhe me atë quni. Me zetorin e ti, dhe mon, benin punë, bashkarisht, kanë qenë shumë të shumë. E kupton, nuk ka pas konflikte, dhe e dje për dje. Unë jam habitu, farë, se di. Falem dhe. Nuk e di, si ka qenë këmë abet. Pa zonja, a thot dhe lafes?